Pas martesës, në këtë gjendje, shfaqet reja e shkurte fejzës. Këngëtarja e mirë njohur shkurte Fejza, javë më por, ka martuar djalin e saj të vetëm Arbrin me Erzën. Çifti u pon shumë të lumtur dhe mjaft e bukur në ambientet e dasmës së tyre luksoze, ku numri i mysafirëve pothuajse ish goxha i madh. Pas dasmës së bujshme, duket se Erza qëndroi larg mediave, duke mos u shfaqur shumë publikisht. Së fundi, ajo është paraqitur në Instagramin e saj, teksa ka postuar një fotografi të re, ku shfaqet shumë e thjesht dhe sharmonte. Kujtojmë se gjatë dasmës, këngëtarja shkurte Fejza i dedikoi edhe një këngë reje së saj, Lum Nona Nona, me të cilën i referohet edhe një cik e bona. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.